Mire, do t'i rikthehemi zhvillimeve të aktualitetit. Më parë ju njohëm me faktin se çfarë ka ndodhur me operacionin anti-kanabis të zhvilluar në ditët e fundit në disa fshatra të Krujës. U vunë pranga 16 persona, 13 prej tyre morën masën e kësigurisë ditën e djeshme dhe 3 të tjerët kanë dalë përpara gjykatës ditën e sotme. Për të mësuar pikërisht se cila është masa e sigurisë e dhënë për ta, kam Ahmet Zani në lidhje të drejtë për drejtë. Ahmet, të përshëndes. Atëherë, cila është masa e sigurisë dhe për cilët nga 16 të arrestuarit bëhet fjalë? Përshëndetje Juli, tashmë sa është mbyllur seanca e gjyqësore në rrethin gjyqësor të Krujës, gjyqtarja Elisabeta Gjoni, e cila ka patur në patronat sot 3 të arrestuarit e fundit nga 16 të tillë në zonën operacionare që para 4 ditësh u kryen një operacion në zonat e Nikles, të Arramerasit, të zonës Kullajt dhe të Halilit. Edhe masa për 3 të arrestuarit e sotëm ka qenë në Burg pa Afat, ka qenë për Marcel Locin dhe Dylber Aslan Delion, ndërsa të miturin Edi Kaceli, gjyqtarja ka menduar se është nën mosh duke e lënë në detyrim paraqitje. Ndërsa ditën e djeshme janë dhënë 6 masa arresti me Burg pa Afat, për 5 të tjerë është dhënë detyrim arrest shtëpie, ndërsa për kryetarin e fshatit Halil dhe një nga elektricistat e zonës është dhënë detyrim paraqitje, ose më mirë të themi është si arrestimi i palishëm. Në seancën e sotme ishte në familjarë të cilët të re të arrestuarit ose tre pjesëtarët e këtij grupi e dolin në gjyq edhe prisnin që të lirohen në këtë. Ndërsa gjyqtarja ka menduar se dy të arrestuarit kanë prova të mjaftueshme, të cilët kanë mbjellur në parcelat të tyre fidan me kubik ose parcelat me lëndë narkotike. Një operacion i tillë është zhvilluar nga drejtoria e policisë së qark të Turqit, bashkëpunim me forcat Renea të Tiranës dhe forcat operacionale të ardhur nga Firi, edhe më parë ishin për një vëzhgim i mjaftueshëm me antidronjt të policisë duke diktuar parcelat ku ishin të mbjellë me kanabis sativa në zonat e lartë përmendura. Siç kam përmendur më parë, zona e Krujës është një zonë po? e cila tre vite është problematike e detyshuar për mbjellje me kanabis sativa, për të cilët janë shumë të rrethuar dhe shumë të dënuar. Po ju mirë, të falenderoj Ahmet, është shumë e qartë. Faleminderit edhe për këtë raportim. Ishte Ahmet Zani nga Kruja, ku është dhënë masa e sigurisë tashmë për të 16 arrestuarit në kuadër të operacionit anti-kanabis sativa të zhvilluar pak ditë më parë në disa nga fshatrat e Krujës.